Fitusit e funit le nam edhe këtu. Nuk thash nam, unë dhe dje i keni thënë, ati i keni thënë sekser, tash i tha seksist, Qa e kësaj po kapacitetit? prek. Duhet me shku në E di finale. që ndryshon, Ti po me pse shku në keni thënë finale me sekser dhe motër? dje? O, është tjetër sekseri, nuk ka lidhje me E di që seksin, sekseri, nuk ka lidhje me seksin, Oj, o budallë. bukuroshe, oj bukuroshe, e di unë që ndryshon. Aman, dhe ndi që ndryshon po. Po ju, Çfarë është a jeni sekser? normal, Ma thuaj pak more çfarë. mirë, a ju thash që është e njëjta gjë, jo, thash dhe dje i keni thënë ashtu dhe s'ju ka... nuk ka lidhje nuk ju fare ka me trem seksin, qerpiku me i o thënë bote. ashtu. O yll bote, nuk ka lidhje me O, ku- ku seksin. përnime- Po kush tha Seksiste mërë që ka lidhje me mërë, a je seksin, normal sekser ti? nuk ka lidhje Ti me nuk je seksin, normal, moj realisht ti vajzë. nuk ti je aftë O, komplet. Selin, se nga unë nuk e do, hajde shpjegoja pak. Unë as nuk thash që është e njëjta gjë, po thjesht thash dje keni thënë ati, çdo ditë ja keni thënë seksist. Ke ditë as fjalën pervers me e shpjegu dhe e ke Hiqja, O, je hiqja akullon, dashur, hiqja e aty. lutem mos fol fare. E ke përdor. Dhe i dje i thuni shëndritë tuli farë lloj fjale dhe nuk jam nuk jam një fare, jam jam thënë juve O prekni. ti, o ti, Sekser, ti e ke. nuk ka lidhje me E seksin. di, o je dashur, e di që ka diferencë sekser dhe Qarë seksiste. sekser, ma thuj pak. Janë dy gjëra Ma thuj ndryshme, pak po s'jap sekser. llogarinë ty Po nuk e qash, di, nuk di, jap qarë. llogarinë ty qash. Qarë sekser? Se ti je person që don me nxjerr tjetër kënd keq. Çfarë unë ty është nuk jap sekser? llogari. Sepse seksiste ka lidhje me seksin. Sekser nuk ka lidhje me seksin. Çfarë është sekser? Në Që ti po rregull. bën një paralelizëm E të fjalës dashur, seksiste me fjala sekser. ime, ti nuk e Sekser kuptoj që ta dish, ta mësosh një gjë nga unë. O, ku ku për neve. Është ndërmjetës, moj vajzë. O, ku Jo, jo, ku për çka ka me neve? se? Mos me e Se? do thot fjala. Është, jo, i ka Sekseri është sikur të jetë një Po urë. pse keni qef me nxjerr person tjetër keq që nuk thash që është e njëjta gjë. Nuk e thash që është e njëjta gjë. Në Kosovë ka tjetër kontekst. E kanë për të keqe. A e ka thënë dhe Gimbo? Sekserin me seksistin. Sekser, në Kosovë ka tjetër kontekst. Çfarë është pra? E kanë për keq si me thënë tani seksist. E kanë për të keq. Brikena, Dhe ja ka sektori, thënë di Gimbo çfarë do tani, ka thënë mos më thuj më sekser se neve marrim për keq. Neve, ande. Dhe ne e shpjeguam pra, Unë më thënë unë më thënë çfarë dëgjoj, Ti e marr, ti e marr. Shumë se lehtë. Hajde lëviz me dorën para, me Po si e dorën hati? para. Si e- hajde, ma tregoj se si e hap Hajde me dorën. që të vjetor. Hajde moj, hec, hec, hec. Je ti me kamuflu fjalën sekser. Hik moj, hajde. Hik tani, hik se je finaliste e parë. Zhduku, zhduku Si e hap tani. dorën ty? Se nuk flet, më kur flet, Jo, po ja ne të nuk do- këqija që nxjerr jo, nga po ne- goja. Pse nuk i ne ve nuk dorën do ti? Ti ke qenë sovë gjuhën Do time. mësoj, do mësoj tani e tusje, do shikoj gjuhën vesh time. dorën para për Do të shikosh tush ato gjuhën fjalët time. e këqija që Ha? përdor. Hajde. Do shikosh gjuhën Hik tani. time. Mbyll një punë. Hik tani, voglushe. E Hik. kuptove? Ja, ti vlla, prit bëj si dush. Këtu vlla ja ka treguar për Ajdari diferencën. Është e njëjta gjë. Ja, Në kjo Kosovë. që se di E po ka ja thënë shpjegojmë. Gimbo, e thotë edhe Shëndriti. Ti e përdore me seksist. Është personi që gjen Ajo tha, me shitës. Po në rregull më vlla, në rregull. Në rregull je. Intermediario, eh? Ta ne kuptojmë. Intermediar. Po, po, sekser është kur hyn Po, me- sektor. siç është Unë ja kam dëgju. Me bë bashkë. Po ja pra shpjegoja, shpjegoja. Nuk e nxjerr Shpjegoja. Ja Nuk kam e dëgju. nxjerr Shpjegoja. Shpjegoja, jo, jo. Ti nxjerr veten ti, që s'ke intelekt motër, Ti a? nuk e nxjerr keq Brikenën i dashur, nuk e Jo, jo, nxjerr keq. për veten tënde e Mos ke u më. viktimizo Ajo kur ta tjetra thoj një flet me fjalë gojën ku ti pa. thoni Jo, që fare, nxeza. fare. Mos Ajo me Unë e të pranoj, dorën para, unë e mos pranoj. u viktimizo. Ti pranoje që se Mos u dishe, viktimizo. edhe nuk e kam iden, Mos u thuj. viktimizo. Kaq. Thuj se Viktimën kam mos e iden. bëni, se kur ja thuni tjetrit, Thuj ju se kam pëlqen, iden, moj. kur ja u Po thoni thuj, juve, moj, nuk e ju kam pëlqen. intelektin aty ku Moj, duhet me jo, kem. Jo, e kam, Kaq. e kam. Ma na Jo që ka ti e turp e kam, nxjerr ta gjuhën në garantoj shtëpia këtë gjë. kullore, po me puth Mateo nuk pati turp të gjithë nesh. E nxorri të gjithë shqiptarëve. Hajde diçka, pa asnjë lloj problemi. Tani unë Ja me burrat martum edhe timi? Filloj edhe me ty me burrat martum. Kullore me dorë përpara. Ja. Për pikë qefit E e di sa dashur, dhe për pikë të Juela qefit tha. e ha. Dhe ecim përpara me burrat martum. Tha Juela. Vetëm ka thënë unë pse rri. Burrat e martuar tha Juela nuk qeshin. Ta përmend ty. Ishte- Dhe unë ta përmend ty. nuk O di qa Mateo them. Selmani. Nuk di qa them. Hajde, më ke thënë më Juela Debati më i Sterka, fortë o sot për idiot. sot, burrat e O martuar nuk idiot. qeshin. O kalama. Tha Juela. O idiot. Hajde jo, jo, tash i ta kam thënë marrin si vesh. puna jote. Gjithë ato burra Si jashtë puna janë duke jote, qesh po me ty. burrat e martuar si puna jote Gjithë qeshin. burrat jashtë Ti janë duke qesh me ty. Mos moj. më na kushëri Janë temin, duke moj. E kam gërdhik, gjovën, e kam intelekti. perfekt gjovat për shnes. A, që Primacisë dëshpëruar me madhe. jetë për debat. Super milioner. Sa nuk di qa të Jo, jo, shpikësh po pa. super milioner, pra elitar, Nuk di qa të të shpikësh. mbështese, gjovo, Se mburresh, që se do në me moj, taku me kam pi kafe shumë me Juelën, Juelen, unë jam shkusi. Për atë zot, unë jam mbyll vetë. Kështu, hajde pusha aty. Burrësh me kërkesa që i ke, o zot i madh, o zot i madh, qa më Ti me shoj çdo sytë punatë në ke këtu gjithë ditën që na e Para ngret mendo sikur kur si u një nuk i kam xhakitove. përmend kërkesat e mia, kam shumë kërkesa unë. Unë kam shumë kërkesa, i përmend kërkesa që i kam. Është vërtet, O moj. zot i madh, O, o zemër, më kanë zot i madh. kërkesa nga Kanadaja, O, nga zot i madh. Amerika, Po nuk nga as nuk i Franca. përmend unë kërkesat e mia, e dashur se s'mburret Jo, njeri ti me je tu- ti je kërkesa, tu kam mburr me shumë unazë, kërkesa, moj. kam shumë Ti je tu kërkesa. mburr me një unazë, Jo, me moj, lumturinë ka që time e vjen, dashur, moj. është lumturia Ti je tu mburr ime. me shkret, A lumturohesh Me një- ti me me një kërkesa që i ke? Me një unazë, Lumturohesh ti me moj. kërkesa Me një që i ke, unazë, po me jetu normal. burr. Imagjinoj Është me lumturia pasi ime, gjë mburre me tjetër. lumturinë Qa pret time, me bot ti, mburre moj? me lumturinë Qa pret me time. bot ti, ti shkën njerëzit me Qa do me këmbë, thënë, që je e lumtur edhe Ti shkën njerëzit, moj, ti shkën njerëzit. me kërkesa. Jo, jo, kam unë shumë nuk po kërkesa mburrem, ja, ashtu moj, nuk zot po kam shumë mburrem. kërkesa. Po, Thotë moj, i vesh ti kam, femna në botë i ki kam, kërkesa. Po çfarë them, zemra, unë nuk mund t'i A ki vesh ti mohoj. kërkesa? Po, kam shumë. Po, vesh ti. O, kam shumë kërkesa. Po, nuk thash se ti si ke. E, shiko sa e Po, jo, jo, pasigurt je. Po, e sheh, Unë nuk thash se ti si ke. Jo, jo, mos e sill Po, pse? muhabetin. Jo, jo, Po, ti je pse të mburresh sjell, me ti je këtë të gjë, tregu mburre pak me veten. Duket se intelektin, gjë.